Flasim me mjekën pediatre Sonila Biba. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Përshëndetje. Sërish, kënaqësi që u kam në studio për të trajtuar jo një, po tre tema. Për të ardhur në ndihmë nënave të reja. Tre tema të vogla. Të vogla, po që kanë shpjegimet e duhura dhe këshillat që i ndihmojnë nënat për të menaxhuar, le themi, dhimbjen e veshit, siç është tema e parë, një britmë natën apo një vendosje dorës tek veshi shqetëson nënat për shkak të asaj çka do të na tregoj fosh një akt, sidomos kur bëhet fjalë për bebe të vogla që nuk flasin edhe nuk duhet dhe ne duhet të gjejmë se çfarë ka. Se çfarë ka. Dhimbja e veshit e quajtur ndryshe edhe otiti në gjuhën tonë mjekësore, është një dhimbje që haset shpesh në moshat pediatrike. Megjithatë unë shoh që ka dhe një farë abuzimi me ndjesinë e nënave që thonë që fëmia im sa herë që janë ka dhimbje veshi. Duhet të kemi të qartë që dhimbja e veshit në vetvete është një dhimbje shumë e fortë. Një fëmijë që është krejt i qetë dhe ka një dhimbje me britma mes natës dhe ka ndërkohë paraprakisht ka pas një gjendje rrufe, hund të zëna ose një temperaturë, një gjendje virusale, patjetër që këtu mund na shkojë mend që kemi një dhimbje veshi dhe gjë e parë që mund të bëjmë në shtëpi për të ndihmuar bebin është dhënia një antipiretiku që të gjithë e kemi në shtëpi. Paracetamoli që është forma më e thjeshte antidolore, thjesht për ta qetësuar. Dhe gjë e dytë, shkojmë te doktori për ta kontrolluar, nuk fillojmë mjekime kështu në mënyrë rutinë, shkojmë në farmaci, marrim mjekime dhe themi po pse nuk u shërua, sepse në qoftë se ajo është një dhimbje veshi e mirëfillt, do një trajtim për një kohë të caktuar dhe në një periudhë të caktuar. Nuk mund t'i jedhim dy pika, ta qetësojmë fëmijën edhe themi, ok, jemi mirë dhe natën tjetër ripërsëritet e njëta procedurë. Ose pas disa ditësh, ose dhe parasamoli që japim thjesht e qetëson dhimbjen, por nuk është e kuron. E qetëson dhimbjen, por nuk e kuron sëmundjen. Dhe normalisht duhet të shkojmë te mjeku, qoftë pediatër ose mjeku urolog që është apostafat për këtë punë, për ta trajtuar. Por ndërkohë shpesh kemi edhe këtë ndjesinë e abuzimit, sidomos te bebet e vogla nga 0 deri në 3 muaj që kanë dhe kolikat në mes, ato dhimbjet e famshme të barkut. Shpesh bebet e vogla në këtë periudhë kanë ato të qarat e tyre në mes të natës që na shqetësojnë prindrit dhe gjithmonë hasim atë gjën që thotë është dhimbja e veshit. Në fakt në këtë rast nuk është dhimbja e veshit. Ajo sepse është një bebe që është i shëndetshëm, ka grën, ka pirë gjatë tërë kohës, gjatë ditës, ka bërë gjithë proceset e rëndësishme jetësore, nuk ka një hund të zë, nuk ka një problematik, dhe nuk është vetëm ndjesia e nënave që thotë, unë i prek veshin dhe qanë dhe kjo baras dhimbje veshi. Dhimbja veshit duhet vendosur me diagnoz nga mjeku pediatër ose nga mjeku urolog. Nuk mund të përdorim ilaçin me pika të veshit që zakonisht e përdorim në nënat e reja pa rekomandimin e mjekut. Duhet përdorim vetëm me rekomandimin e mjekut. Qartë, sepse bëjmë ndoshta të kundërtën në vend që ta ndihmojmë. Absolutisht. Shiko, veshi është një strukturë brenda kokës së njerëzit. Që do të thotë, në qoftë se aty kemi një infeksion të rëndësishëm, duhet trajtuar me patjetër, strukturë që është avërturit. E kuptova. Do trajtuar për tjetër. Kryesisht fëmijët e vegjël, sepse fëmijët e vegjël kanë më shumë mundësi, qoftë nga ana fizike, sepse pjesa e kokës, ne kemi një tub që veshi merr ajër me anë të kavitetit të gojës, që quhet tubi e Eustakut, që në moshat pediatrike është më i shkurtër si tub, e para dhe e dyta është dhe më i shtrirë, ndryshon nga ne adultët. Plus që në mosha pediatrike, ne kemi procesin e gjithdhënjes, që shpesh nënët e bëjnë në pozicionin shtrirë, dhe kjo favorizon pak edhe këthimin, qoftë të sekrecioneve nazale, po edhe të qumshit në të tubin e famshëm të Eustakut, që mund të qoj pasaj në fillimin e dhimeve të veshit. Cilat janë, doktoresha, disa nga shenjat, apo kujtum simptomat, që nënat ta kuptojmë që kjo e qarë, kjo e bërtitur është dhimbje veshi dhe dhimbje tjetër? Si shtë thasht, në qopë se fëmija paraprakisht ka pasur sinjale të një situate virusale, ka pas hund të zëna, i mu fatur, thot nëna, herë pasire bebi im bënë si dërkuc, në qopë se fëmija ka pasur, letë themi, temperaturë sufebrile, ka pasur ndo një episod e kole, pritshmëria që të bëj dhe otite është më e lartë. Kurse te një fëmijë që është krejt i shëndetshëm, që ka shtushyer, ka pirë, ka urinuar, ka defekuar, që ka bërë gjitha proceset e rëndësishme jetësore, tërë ditën e ditës ka qenë perfekt,
dhe normalisht nuk kemi... Filon një eqare pa kuptim? Filon një eqare pa kuptim, nuk duhet të themi që se zbën është veshi. Mundet në rastet të rralla të jetë edhe veshi, por pjesa me madhe e rasteve nuk është veshë. Po, janë dhe ato shenjat ose nga ato veprimet që fëmijët e vetë këli bëjnë duke vendosur dorën të këveshë, duke të rejshur pa klapur në veshë. Këto janë në mosha pak më të rritura. Të foshnjat nuk para i gjemë të shenja. Sepse shpesh bebet i të rejshin veshët për arsye nga më të ndryshme. Dhe njëndër arsye të shprezenca e dyllit në veshë që i e pa të ndjesin në të kruarës, që ne nga të arrojme faktin që sa e kruan pak veshën, thot nëna, qetësohet ky. Normalisht, a i thjesht bën atë lëvizin e dyllit të veshit, po nuk është dhimbje klasike. Se dhimbje klasike e veshit është shumë e fort, është e fort dhe krasushme me dhimbjet e dhomëve, apo më e fort? Më e fort, akoma. Të mendojnë të dinë nëna se çfarë përjetojnë fëmijët në ato dhimbje të fortë. Dhimbja e veshit se sa procesi daljes së dhomëve. Nëse dhimbjet ose infeksionet në vesh bëhen kronike, përsëriten her pas here dhe nuk trajtohen siç duhet, cila është faza përfundimtare, ku shkojmë? Normalisht, siç të thash, veshi është një strukturë brenda kokës së njeriut dhe normalisht në qoftë se ti aty ke inflamacion të vazhdueshëm, gjithmonë rrezikon që në zonat përreth që kemi mastoidën, këtë pjesën e trurit, mund të bësh një infeksion në vazhdimsi. Kështu që mirë është që veshit të trajtohet në mënyrë rigoroze atëherë kur e meriton të trajtohet. Po, pra, a mbet dëgjimi në momentin që infeksionet e vazhdueshme kronike nuk trajtohen siç duhet? Po, patjetër që po, në mos ulje të humbje të dëgjimit mund të kemi një ulje të dëgjimit, kështu që patjetër që shoqërohet me procese të rëndësishme të mëvonshme, qoftë infeksione, qoftë edhe procese auditive, siç është ulja e dëgjimit në mosha pediatrike. Po, okay, siç ka edhe fëmijë që nuk vuajnë kurrë ose nuk e kanë provuar dhimbjen e veshit, ka edhe fëmijë që këtë dhimbje apo këtë infeksion e kanë në mënyrë të vazhdueshme, kronike. Pse disa i prek otiti dhe disa të tjerë jo? Është diçka lidhur gjenetikisht apo është një simptom? Është një gjë që çdo njeri dhe ne adultët nuk jemi të gjithë një lloj, edhe mosha pediatrike po ashtu. Ka fëmijë që janë të prirur të kenë probleme më të shumta të veshit, ka fëmijë që kanë probleme respiratore, ka fëmijë që kanë një tendencë për të patur probleme genitale, urinare. Kështu që normalisht nuk mund ta ndajmë se kush nga këto fëmijë kur lind do ketë këtë problematik, por është edhe një gjë në vazhdimsi, zakonisht kur prindrit e vet kanë pasur një problem, le të themi, me hipertrofi të tonsilare ose adenoide, pritshmëria është që rreth 50% edhe fëmijët e tyre të kenë të njëjtin problem, kështu që nga ne prindrit vazhdojmë. Kalojmë pastaj tek fëmijët. Po gjithë vëmendja duhet patur edhe trajtimi i duhur. Absolutisht, thjesht të mos abuzohet me përdorimin e ilaçeve në vesh në mënyrë personale, pa u konsultuar me mjekun pediatër ose mjekun ORL. Gjë e parë, ndihma e parë që duhet bëhet në këto raste është gjithmonë dhënia e antidolorit, që në rastin konkret të gjithë kemi në shtëpi një paracetamol, qoftë në format supost, qoftë në format shurup. Gjë e parë kur kemi një fëmijë që ka një dhimbje është dhënia e gjysmës së dozës terapeutike që ne e japim për temperaturën. Pra, jo të plot dozën, sepse jo dozën e plot. Jo dozën e plot, sepse ti pasaj mund të shkosh në hipotermie e proceset të tjera. Por një gjysmë doze absolutisht mund t'ja japim pa merak fare. Okej, se deri tani e pas kemi përdorur gabim. Jo, tek fëmijët tanë. I kemi dhënë me peshën të krahasuar me peshën dozën e parastamolit. Për dhimbjet jepet gjysma e dozës. Gjysma e dozës për dhimbjen e veshit. Meqë ndalemi edhe prekët këtë pjesën e dozave në përdorimin e paracetamolit apo të ibuprofenit për uljen e temperaturës. Si janë këto raporte? Pra, nuk dim sa kemi paracetamolin, kemi një urgjencë, nuk dim ta ndajmë sa do t'i japim fëmijës. Të gjithë prindrit dim peshën e fëmisë tyre. Okej. Formula është kjo. Formula është kjo. 5 pjestin për 2. 5 pjestin për 2, për paracetamolin. Pesha e fëmijës, pjestin për 2. Flasim gjithmonë për paracetamolin standard, që janë të shurupet me dozë 120 mg për 5 ml. Që janë më standardet. Pasaj, ka preparate që janë me vetë shoqërues, kanë shiri nga shoqëruese, për shembull njerëzit tani lëvizin, blejnë preparate në Francë, në Spanjë, dhe po ti shikosh, Niki, ato kanë një shiring shoqëruese, ku thuhet për peshëm, le të themi për 13 kg, ti do ta mbushësh shiringën direkt këtu. Është akoma më ekolajt, ëh? E bën më të thjesht. Por e për të bërë më të thjesht. Frëngët, tamam. Por për këto paracetamolin, forma standarde është peshë pjestin për 2, 120 mg për 5 ml. Pra një fëmijë që peshon 10 kg, duhet 5 ml. 5 ml.
kaq është doza për parastamolin në mënyrë që të bëj efektin. Në momentin që japim më shumë apo më pak, çfarë rrezikon? Kjo është për temperaturën më të lartë se 38.2. Okej. Në qoftë se ne do t'i japim këtij të njëjtit fëmijë paracetamol për ta gjetësuar, e pjestojmë akoma dhe njërë tjetër dhe na del 2.5 ml. Pra ullet akoma më shumë dozën, nuk japim dozën e plot për temperaturën, po japim një dozë më të ullet. Për dhimbje në veshë, si shtama, po për shqecime të tjera dhimbje që mund të ketë. Dhimbje veshë, një dhimbje barku, do më thënë, mos haroni, paracetamoli nuk është vetëm për të ullur temperaturën. Okej, është antidolor, antipiretik, do më thënë, ka disa antiinflamatorë, ka disa funksione, pavarësisht se ne në popull e njohim në thjesht për dhënien e temperaturës, po nuk është vetëm për këtë punë, është edhe për gjëra të tjera. Momentin që ne kur ka temperaturë fëmia japim më pak sasi të parastamolit dhe nuk e bën efekt, nuk i ulet temperatura, është ky gabim. Në qoftë ti nuk i jep dozën e saktë të paracetamolit, fëmia jo vetëm që nuk i ulet temperatura, ose i ulet për një kohë, i ulet për një kohë më të shkurtër. Dhe ti je detyruar të rijapësh paracetamolin ose një produkt tjetër shumë më shpejt se ç'duhet t'ia jep. Më shpejt dhe menduan që ja nuk ka intensive temperaturën. Po mendojmë edhe një detaj që mos t'haroj, gjithmonë shishet që janë në format lëng, siç është paracetamoli, ibuprofeni, gjithmonë duhet t'undur para përdorimit, se është një detaj që prindërit e harojnë. E marrin paracetamolin që ka një muaj që qëndron në frigorifer, e nxjerrin edhe një 5 ml dhe e japin fëmijës dhe presin që t'i japë efekt. Ndërkohë, ky preparat ka precipituar dhe normalisht principi aktiv acetaminofeni që ne duam mund të jetë në baza, kështu që gjithmonë duhen tundur këto preparatet e lëngshme para përdorimit. Po lexosh dhe udhëzimet, edhe udhëzimi e tregon patjetër, po në ato momente kur temperatura e fëmijës është rritur shumë ose jemi shumë të shqetësuar dhe harojmë çështjen e neglizhencës, ndoshta se sa mungesë informacioni. Neglizhenca pastaj na sjell pasojë që nuk e ulim temperaturën dhe doza nuk na e themi që sjep efekte, i laceton as kanë efekt, ndërkohë që fajn e kemi një qëndet. Janë disa truke, disa veprime që nuk duhet të i harojmë. Sa kohë që ndronë në frigorifer një shishe me parastamol që kemi hapur në ditën e parë? Normalisht, ditën që hapen këto preparate, gjithmonë duhet të shnojmë datën e hapjes, duhet të ruajtur në kushtet të errëta dhe të freskëta, dhe koha e përdorimit është deri në 6 muaj nga momenti i hapjes. Nga momenti i hapjes. Megjithatë, çdo preparat ka dhe në vetvete ka të shkruar, po të lexojmë letrat udhëzuese se ka preparate që mund ta kenë një kohë më të shkurtër, 6 muaj është e mesatare, por preparatet në vetvete janë të shkruara që për sa kohë mund t'i mbash të hapura. Qartë. Mësuam disa rregulla bazë për përdorimin e paracetamolit. Dolëm nga tema. Dolëm pa nga tema, po është shumë e rëndësishme sepse temperatura është një nga simptomat kryesore të dhimbjes së veshit. Ndaj dhe e morëm në konsiderat. Për rastin tjetër të ibuprofenit, sepse duhet të jetë formulë tjetër në rastin e dhënjes. Ibuprofeni në fakt ka të njëjtën formulë, sepse përqendrimi i ibuprofenit në shurupet që janë standarde është më ulët se paracetamoli. Më thëmë përqëndrimi është 100 mg për 5 ml. Mënyra e logaritës për një loj, 5 pjestim për 2, është për një loj. Nuk është ajo 5 pjestim për 2 minus 1? Ja. E pas kam ditë gabim. Jo, e ke ditë që gabim. Po i bubrofenin kështu e kam dhënë gjithmonë. Në fakt e ke dhënë qikë më pak se ç'duhet. Okay. E para dhe dyta, një detaj tjetër për i bubrofenin është, i bubrofenin nuk jepet në moshën 6 muajsh. Sepse më rastis në praktikën e përditshme prindër që marrin ibuprofen sepse aty lexon 3+, 3 muaj plus. Tani ibuprofeni mund të përdoret në mosha 9-6 muajsh me udhëzimin e mjekut. Por praktikisht në praktikën tonë mjekësore ibuprofeni është preparat që do një mosh mbi 6 muaj të përdoret. Në qovë se duhet të përdoret në këtë mosh, gjithmonë duhet pytur mjeku. Pa e larguar këtë vëmëndje, sepse ndodha i kombinimi, si që mjekët të rekomendojnë, me parastamol dhe me ibuprofen. Momenti që fëmija ka temperaturë të vazhdushme, si do ta organizojnë në natë. Pra t'i japin në vënd për parastamolit? Ibuprofen, por gjithmonë për moshat mbi 6 muaj. Okej. Mbi 6 muaj. Pastaj, për trajtimin e temperaturës, për sërit e temperatura, nuk është vetëm paracetamoli. Janë dhe këto masat fizike që në marrin.
Ne kemi banja patjetër. Ne kemi një tendencë të mbiveshim fëmijët e para, një tendencë të mbibulojmë gjatë momentit që bebet kanë temperaturë, dhe ndërkohë që japim antibiotikun, presim që fëmija të ulë temperaturën, po ndërkohë e kemi veshur, e kemi mbuluar, e kemi bërë shtëpinë të jetë me temperatura të larta, 29-30 gradë dhe themi pse nuk vepron antibiotiku. Duhet ulim temperaturën e mjedisit, duhet ta veshim fëmijën lehtë, duhet i bëjmë kompresa me pak uthë dhe me ujë në vendet të caktuara të trupit, banja të freskëta të trupit, sepse me anë të lëkurës humbet një sasi e madhe nxehtësie e trupit. Banja në çfarë temperature duhet të jetë? Gjithmonë në temperaturë -1 ose 2 gradë nga temperatura që ne lajmë bebes zakonisht, që është 36, që është temperatura e trupit. Që është temperatura 38.5, 39, temperaturë të lartë. Temperatura 36-35 gradë në këtë temperaturë duhet të vërtitet ujë. Mos tjetë dhe shumë i ftohtë. Pastaj është një detaj që çdo prindër e lan fëmijën me një temperaturë të caktuar, sipas temperaturës që ti lan trupin tënd, atë temperaturë përdore edhe për fëmijën tënd. Kështu që në atë moment ti gjithmonë e di që kjo është ngrohtësia që ti lan trupin e fëmijës, e ul pak më poshtë, të jetë pak më i vakët, jo i ftohtë aku, por të jetë më i vakët se norma. Se norma. Okej. Okay. Kto ishin disa këshilla të vlefshme për menaxhimin e temperaturës. Përmendëm djersitjen, duke qenë se tham i veshin fëmijët kur kanë temperaturë, nuk e menaxhojmë dot temperaturën e dhomës, por ne i veshim fëmijët shumë sepse kemi merak se ftohen, vishë se u ftoh, vishë edhe një pullover tjetër dhe një bluzë tjetër më shumë, temperaturën e dhomës e mbajmë shumë të lartë. Të gjitha këto ç'a bëjnë? Ndjersisin fëmijët. Se ndjersisin fëmijët dhe cilat janë arsyet kryesore, jo vetëm këto fiziologjike ose për shkakun e një mos menaxhimit të mirë të temperaturës apo të veshjes, po ka dhe arsye patologjike të cilat i shpjegojmë pas publicitetit. Një hapësi shumë e shkurtër. Do të flasim tani për djersitjen tek fëmijët. Pse djersisin fëmijët kur djersitja është shqetësuese, kur duhet të shqetësohemi dhe do të drejtoj tre pyetje që e bëjnë më shpesh nënat. Okay. Fëmijës tim ja ndëroi rrobat e brendshme disa herë gjatë natës. A është normale kjo? Si ta vendos për të fjetur? Vajza ime bëhet qull nga djersët, çfarë të bëj? Kur si ndalen djersët? Nga se vuan fëmija im? Besoj me këto tre pyetje ne kuptojmë nëse ka një problematik tek fëmijët që djersisin shpesh apo jo. Djersitja është një proces krejt normal i organizmit të njeriut që duhet të funksionojë sipas normave, sepse ne kemi gjendrat e djersë që ndodhen në pjesën e lëkurës dhe normalisht funksioni i tyre në kuadër të situatave të ndryshme që ndodhen trupi, më fal, normalisht që ne kemi dhe një djersitje. Tani djersitje mund të jetë ekscesive, sepse në moshën pediatrike ne hasim shpesh një problem shumë të madh në fëmijën shqiptar, që është mbiveshja. Mbiveshja. Mbiveshja, dhe kjo është një ndër arsyet kryesore që fëmijët bëjnë një hiperhidrozës, që quhet në gjuhën tonë djersitje. Okay. Ka shumë prindër që e praktikojnë veshjen e tepër tek fëmijët, sepse është një arsye. Sidomos po flasim për këtë moshën 0-1 vjeç, te fëmijët e parë, nënat që nuk dinë atë menaxhimin e si ta ruajnë temperaturën e trupit të fëmijës, dhe shpesh ne hasim fëmijë që vishën me rroba të tepërta. Normalisht do fillojmë nga rregulli i veshjes. Për shembull, në rastin konkret që nëna kërkon gjatë natës sa ta vesh, siç vishemi vet. Në qoftë se ti natën do veshësh një bluzë me krah të gjata, një pijam, ai do ta veshë dhe fëmijën dhe normalisht do i shtosh batanien ose jorganin përkatës. Po kjo e di çfarë, ja më fal që të ndërpres, e di çfarë i detyron nëna sa duke qenë nën vet. I detyron ti veshin nga një më tepër sepse fëmia im zbulohet natën dhe këtë ja zvendëson me një rrob më tepër. Jam dakord, po keni parasysh se ne nuk e kemi më kushtet e shtëpisë më përpara. Shpia jonë tani është ngrohtë. Në përgjithësi po flasë, normalisht i ke një temperaturë të shtëpisë që vërtitet tek 23-24 gradë dhe këto janë temperaturat normale që trupi njeriu të funksionojë normalisht. Për shembull, në periudhën e verës edhe ne të rriturit djersisim më shumë. Pse? Sepse janë temperaturat më të larta. Po ti një fëmijë që ti e ruan si në inkubator me temperatura më të larta se ç'duhet, sepse mjedisin ndërkohë e ke ngrohur sepse thua është një bebi vogël. Pikë së pari.
Pikë së dyti, fëmia i vogël është i mbiveshur më shumë se sa duhet, nuk është më nuk ndiqet më i rregulli një rrobe më shumë, po janë edhe një 5 rrobe më shumë. Okej, rregulli bazë është një rrobe më shumë se nëna. Një rrobe më shumë se nëna. Nëse ne rrim në shtëpi tani në periudhën e dimrit me kratë shkurtra, normalisht bebi jon duhet të veshë një bluzë me kratë shkurtra, një tutin me kratë gjata. Kaq. Okej. Jo 15 copë mbi. Do jemi kështu si me formulë më mirë. Po, një më shumë, një më shumë. E ndërkohë, pastaj ndërkohë është edhe kjo që përveç hiperhidrozit që është nga mbiveshja, mbajtja në ambiente më të ngrohta se ç'duhet, plus mos harroni që mosha pediatrike 0-1 vjet, shpesh ne i kemi në kontakt me trupin tonë, nëna do bëj procesin e gjithdhënjes. Dhe gjatë procesit të gjithdhënjes ti i transmeton nxehtësitë nga trupi jot. Përpos gjithdhënjes ne shpesh i mbajmë fëmijët në krah, fëmia lëviz në mënyrë super, domethënë ka një lëvizshmëri shumë të madhe, nuk rri statik siç po jemi ne të dyja. Tani po lëviz gjatë tërkohës, ai është duke lëvizur gjatë tërkohës, lëviz duart këmbë, do të luaj, të qesh, të ketë alegri, ndërkohë shoqërohet me djersitje. Patjetër do shoqërohet me djersitje sepse harxhohet më shumë energji, më shumë aktivitet. Dhe ne besoj këtë proces të djersitjes nuk arrim ta kuptojmë ndoshta që në fillim duke qenë se bebet nuk kanë aromë të djersës dhe nuk djersisin aq për. Ajo është proces tjetër, nuk është ajo djersitje me atë aromën që është klasike në mosha më të rritura. Megjithatë, ndonjëherë hiperhidroza, djersitë e tepërt, mund të jetë edhe fillesa e një sëmundje të caktuar. Pikërisht, këtu të ndalemi, se deri tek tesha, deri tek temperatura e dhomës 23-24 gradë, ose që të mos ketë shumë diferencë me temperaturën e ambientit jashtë, jemi okej, e kemi vetë fajnë, do të regulojmë të proces, do e qim një bluzë, dy e më radhë, dhe do të menagjojmë temperaturën e trupit të fëmijës e të ambientit. Por, kur është shqetësuse djersitja? Shqetësuse ë më cishë do të nëna, dhe normalisht në këtë moment ne duhet të shkojmë të mjeku që ta referojmë këtës proces, sepse në fakt duhet të referuar kur ka filluar, si ka filluar, sa shpesh e bën këtës i situatë, se nuk po flasim, për shumë, tani që ishte kjo periudha që ne kishim gjende virusale me temperaturat të larta, patëm një hiperpërdorim të takipirinës dhe të ibuprofenit që sa po thamë pak më parë. Dhe kjo u shoqërua nga pas me rënje të temperaturës dhe me djersitje të tepruar. Në fakt, kjo ishte një djersitje e indikuar nga ne në një farë mënyre, sepse ishte nga marja e tepërt e antipiretikëve. Pra, kjo është një djersitje që ne kemi shkaktuar në thojza nga përdorimi i tepërt i medikamenteve të ndryshme, qoftë antipiretik, qoftë antibiotik, ose preparatet të tjera që kemi trajtuar fëmijën. Dhe në këto raste, shpesh nënat kanë hasur jo vetëm një djersitje të tepruar, po dhe një hipotermi, një rënje të temperaturës që zakonisht e mosha pediatrike ndodhë gjatë periudhës së natës, dhe është pak e frikshme për nënën, kur fëmija i bën këtë rënje në temperaturës, thot, a i djersitë gjatë kohës, që ti bëj, unë e fusë në dush, të alaj, në fakt, në këto moment nuk duhet bërë dushi. Nuk duhet bërë, sepse jo vetëm ftofje, po ti i ula akoma më shumë temperaturën e trupit, sepse përveç hiperhidrozit, përveç djersitjes, ti këtu shoqërohet gjendja dhe me një rënje të temperaturës së trupit. Po, të theksuar. Rëzojnë temperaturë, nëse lajmë. Rëzojnë akoma më shumë temperaturë, dhe nëse ti e lanë në këto momente, fëmija si ullë akoma më shumë temperaturë. Kështu që gjë më e mirë që duhet bërë në këtë rast, është heqja e rrobave të lagura nga djersa, dhe zvendësimi i tyre me rroba të thata, ose vendosja e napave që ne i vendosim për të hequr atë kontaktin e djersës nga rrobat e lagura, dhe mbajtja afër me trupin ton dhe mbulimi me një batanie më shumë, po jo me shumë edhe shumë shumë, do më dhe një që kujdes. Djersitja pasaj mund të jetë sinjal edhe i një sëmundjeve endokrine. Zakonisht sëmundje të gjendës tiroide ose sëmundje të diabetit shoqërohen me djersitje të tepruar. Të tepruar, si ta kuptojmë, vetëm kur flequmë, apo dhe gjatë kohës që ndronë fëmija paluajtur? Mund të jetë një djersitje, jo vetëm gjatë kohës që flequmë, por edhe gjatë ditës. Pastaj kemi djersitje në moshën e adoleshente, për shumën që është nga stresi. Kemi fëmi që u djersisin duar gjatë kohës, sa në qojë në drast të zes, thotë mami, unë i kisha duar tuj gjatë kohës, që janë këto djersitje nga emocionale dhe nga stresi. Do më thënë, ka disa faktor që mund të qojë në një djersitje
të tepruar te mosha pediatrike. Djersitja e durave lidhet edhe me mungesën e ndonjë vitamine në organizëm, e kam dëgjuar këtë. Mungesa e vitaminave në organizëm në mënyrë të mirëfiltasi nuk lidhet. Në fakt, abuzohet pak për vitaminën D, po, që kemi rënje nivelit të vitaminës D shoqërohet me një djersitje të tepruar. Ne jemi një vend me diell në fakt dhe realisht nuk kemi pse fëmijët tanë të vuajnë nga niveli i ulët i vitaminës D. Problemi ekziston përsëri te kjo mbiveshja e famshme se ne nuk i lëmë fëmijët tanë lëkura atyre të ketë kontakt me rrezet e diellit, siç është emisioni juaj që të fitojë dhe të formojë atë vitaminën D, se fillesa e vitaminës D starton nga kontakti i rrezeve të diellit me lëkurën. Nëse ti fëmijën e mbulon, domethënë në maksimum dhe nuk e lë të ketë kontakt me rrezet e diellit, normalisht që nuk përftohet pasaj gjithaj procesi që të formohet niveli i vitaminës D në organizëm. Dhe një djersitje sidomos edhe në temperatura të ftohta kur ne i veshim dhe më trash, dakord, kjo është një e justifikuar, një veprim i justifikuar, por rrezikojnë që të ftohen dhe të sëmuren më shpesh këta fëmijë. Po normalisht, nëse ti abuzon, nëse ti abuzon me të veshur me këtë fëmijë, sepse djersitë shkakton normalisht një lagështirë të trupit që nuk duhet të ishte në fakt. Ajo është një djersa në vetvete, është një mekanizëm rregullues i lëndjeve të organizmit. Nëse ti këtë mekanizëm e sforcon duke e djersitur më shumë se ç'duhet nga faktor fizik të jashtëm, pa tjetër që trupi e para dehidrohet sepse u mbetë atë lëngje që duhet ta kishte, e dyta, po, që duhet zvëlçuar, e dyta është një sasi lëngu që është në kontakt gjatë tërkohës me lëkurën tonë dhe normalisht edhe lëkura duhet ta ripërthith edhe njëherë nga e para. Ju thatë që gjatë darkës, gjatë natës, në gjumin e fëmijës, mirë është që të vendosim një nap, apo të zhveshim fëmijët dhe të ndrojmë rrobat e shatë që janë të djersitura të lagura? Normalisht, në mosha pediatrike ne hasim një djersitje që është më tepër në pjesën e qafës, sepse fëmija lëviz fort pjesën e kokës gjatë procesit të gjumit, dhe normalisht në këto vende që ne e dim që fëmija jonë djersit pak më shumë, vendosim napa, me napa pambukut të ketë kontakt, i heqim her pasere, kur shofim që fëmija djersitet më tepër se ç'duhet. Kemi kujdes pak me përdorimin e produkteve të tipit çarçafët që duhet t'jem pambuk, nuk duhet abuzojmë shumë me këto fanelatra, do më thënë, duhet të kemi, po jo të mbimbulojt fëmija me shumë roba që nuk respiron, asë lëkura, asë me antë robave, nuk arin të ketë atë procesin e aerosis. Se duhet procesi aerosis të zhvillohet më mirë. Të ndalemi më te për të ana patologjike, fëmi që djersisin nga këmbët, pra që ka një djersitje të vazhdueshme vetëm tek pjesa e shpëtave të këmbëve, se përmëndëm duart, po dhe të këmbët ishte një problematik. Duart dhe këmbët janë këto vëndet ku janë vëndet dëmënë ekstremitetet tona, dhe normalisht edhe sistemi i qarkullimit ndryshonë, sepse keni parasysh që të gjitha kanë të bëjë me sistemin e qarkullimit të gjakut. Dhe normalisht në qoftë se ne kemi një fëmijë që ka një djersitje profuze, duhet të kemi parasysh edhe gjithmonë kthehemi te veshja do përfundojmë. Një veshje duhet me çorape, pambuku, që këma të marrë të marrë ajër. Mbi veshjes të këmbët, po kanë ndonjë problem shëndetësor që lidhet me djersitjen? Sepse djersitja e tepër pasaj shoqërohet me formimin e sporeve të mykut dhe ti aty pasaj mund të kesh kandidoza në pjesën e këmbëve të cilat duan një kohë shumë të gjatë të trajtohen. Për të trajtuar. Absolutisht. Mirë, doktoresha, të prekim pak edhe dermatitin, duke qenë se kemi anoncuar si temë edhe pse jemi në minutat e fundit. Është mjaft i hasur ju si mjeke që merreni çdo ditë me fëmijët, me bebat, me foshnjat, e keni hasur besoj si problematik të lëkurës, dermatitin për shkak të pampres, në zonën e pampres. Si ta menaxhojnë nëna dhe çfarë të përdorin? Atëherë, dermatiti në zonën e pampresit është një sëmundje që haset shpesh. Normalisht ne duhet të njohim lëkurën e fëmijës tonë. Normalisht duhet të zgjedhim llojin e pampresit të përshtatshëm për lëkurën e fëmijës sonë. Nëse ne dimë që kemi një fëmijë që ka një lëkurë sensitive që në momentin e prekjes fillon edhe skuqet, normalisht qoftë edhe rrobat, qoftë edhe përdorimi pampers, duhet marr pampersa që lexojnë që në pjesën e etiketës për lëkura sensitive. Këto janë dermatite që po shohim dhe në të përshtatshëm. Këto janë dermatite në zonën e pampersit. Normalisht, për kujdesja duhet të filloj që nga procesi i larjes i shplarjes së bebit,
do të thosha nënave të evitojnë pak përdorimin e letrave të lagura, se okay. Ndonjëherë prej letrave të lagurave janë si nisma e fillimit të këtyre llojeve dermatiteve. Përdorimi pa kriter më sakt i tyre, e para, e dyta dhe përdorimi pa kriteri i shampove ose i produkteve kozmetike. Shoft nëna që bebi, sepse bebet e vogla mund të dalin në rreth 15 herë në ditë. 15 herë në ditë përdorimi letrave të lagura në atë zonë kaq delikate, patjetër që mund të çojë drejt prishjes së pH-shit të lëkurës dhe drejt një dermatiti në zonën e pampersit. Mënyra më e mirë për të ndëruar larja e bebit me ujë të ngrohtë pa asnjë lloj gjëje. Pa sapun, pa detergjent, ose përdorimi i tyre në mënyrë të kufizuar, sa më pak që të jetë më. Një herë në ditë ndoshta, ose në momente kur ne e shikojmë që e kemi të nevojshme, po jo në mënyrë klasike, rutinë, sa herë që ndrojmë bebet, ta ndrojmë edhe ta lajmë edhe me detergjent, e para dhe e dyta tamponimi i zonës, dhe më thënë jo fërkimi i zonës e lëkurës, por me një peshir, pecet të pastër, të tamponojë të gjithë zona genitale që të thahet mirë, të kemi një tharje të gjithë zonës, të mos të ngelet i lagur, me vrap të vendosim atë pampers. Sepse rizikojmë pastaj edhe në vetëm në dermatit, por edhe në sëmundje të tjera. Absolutisht, dhe probleme të tjera. Pastaj vemi te ajo bariera mbrojtëse që janë krema për katës, që ne tani kemi një gamë jashtëzakonisht të gjerë. Po më të mirat cilat janë? Jo për të përmendur emra, por ato që kanë përmbajtje zinku, shiko, mjaftueshëm apo? Normalisht kremat me përmbajtje oksid zinku janë kremat që ne i rekomandojmë, sidomos kur kemi zona të irrituara të pjesë genitale. Mirë është mos përdorimi i tyre për sa kohë kemi të bëjmë me një lëkurë të shëndetshme. Në lëkurat të shëndetshme përdorim vetëm një krem thjesht barierë mbrojtëse me një përqindje shumë të ulët të oksidit zinkut, që mund të jetë deri në 10%. Për të qetësuar. Pastaj në momentin kur kjo lëkurë fillon dhe shohim me sy që kjo po acarohet, atëherë shtojmë kremat me përmbajtje më të lartë të oksidit të zinkut. Doktoresha, të falenderoj për gjitha këshillat dhe temat që trajtuam. Besoj një ndihmë për nënat e reja. Ju uroj punë të mbarë. Ishim me doktoresh Tuni Labi, ma një për doktoreshave më të mira që kemi dhe që është e gatshme për të folur hapur për çdo temë që ne ftojmë.